Respektimi i integritetit në punë në institucionet publike është detyrim ligjor. Mirë se erdhët në javën e dytë të integritetit në Shqipëri. ICC Albania në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe me mbështetjen e ambasadës së vendeve të ulta në Shqipëri, si dhe delegacionin e Bashkimit Evropian në vendin tonë, si dhe media partner A2 në Albania, organizuan javën e integritetit në Shqipëri, që synonin rritjen e ndërgjegjësimit, si dhe promovimin e sjelljes etike, transparencës, llogaridhënies, përgjegjshmërisë në biznes dhe përpjekjet e ndërmarra prej aktorëve të ndryshëm në luftën kundër korrupsionit. I am very impressed with ICC Albania's John Denton, sekretari i përgjithshëm ICC në Francë, përcolli përmes një videomesazhi rëndësinë e javës së integritetit që u mbajt në vendin tonë. As many of you will know, ICC, the International Chamber of Commerce, is the institutional representative of 45 million companies worldwide and the recognized voice of business in intergovernmental fora. We work to promote international trade, responsible business, and a global approach to regulation by combining our global influence through advocacy and standard setting activities. Tani, kur bashkëshoqëruesi ditëve tona është bërë një armik i përbashkët ndaj njerëzimit, koronavirusi, sfida mbetet gjithaq e përbashkët. ICC has adopted a whole-of-organization approach to the COVID-19 pandemic, with all our core activities refocused on the impacts of COVID-19 on society, health, and the global economy. The range of activity includes ensuring proper information flows, especially WHO-endorsed guidance to the network as a trusted source for businesses worldwide, advocacy on critical global systemic issues, such as G20 action on trade and customs, development of tools such as the health guidance and the AOK pass to reassure global mobility. We are using our extensive network of businesses and chambers of commerce to forge and build upon relationships with major multinational organizations. Let me be clear. A crisis is no excuse to engage in unethical and corrupt business conduct. As many of you know, ICC issued earlier this year our guidance on integrity for a resilient response and rebuild after COVID-19, where we called upon governments and businesses to uphold the highest standards of integrity for a resilient COVID-19 response and rebuild. Lufta kundër koronavirusit nuk mund të zbehej asnjë betejë që vendi ynë është duke zhvilluar për një drejtësi të barabartë dhe përduar që duhet të pastrohen nga korrupsioni. E për këtë të fundit, ambasadori i prezencës së OSBE-s në vendin tonë, Vincenzo Del Monaco, flet me shqetësim. Corruption in Albania, as elsewhere, is a complex and multifaceted problem. Corrupt institutions raise the cost of doing business, increase informality, discourage foreign investors, distort the market and investment priorities, and hinder effective service delivery of public services to citizens, thus eroding citizens' trust in government officials and institutions. Therefore, we must recognize that corruption is not merely a financial issue, but a key factor undermining human development, democracy, and the rule of law. We foster a culture of institutional integrity both at central and local levels to support development of a reliable, functional, and transparent public administration. Ladies and gentlemen, corruption remains a priority challenge for Albania, despite significant efforts from the government during the last few years to address it, including notable improvements to the policy and legislative framework. And most unfortunately, citizens' perceptions of corruption remain high, according to international indexes, pointing to the fact that more needs to be done to combat this phenomenon and rebuild their trust.
Holanda mbetet e njëjta skeptike për kapërcimin e pragut të negociatave nga Shqipëria. Korrupsioni, krimi organizuar, lufta kundër drogës mbeten disa prej gozhdave që mbet sharra sipas Holandës. Megjithatë, ambasadorja e Holandës në vendin ton nuk kursehet në këshillimin e Shqipërisë që të mos e ndalë këtë luftë. No country or society can progress. Throughout history, we've seen and understood that corruption distorts markets, increases inequalities, adds to distrust, and is a burden for society. We all know that integrity is a must in bringing economic and social prosperity. It is important that government do not only ensure the framework for institutions, people and businesses to act with integrity, but through its leadership also sets the right tone on the importance of promoting integrity and fighting corruption. And I'm so pleased to see that Albania, apart from being the first country to adopt this model, has transformed the Week of Integrity into a pro-integrity agenda. Ambasadori i Italisë në vendin ton, Fabrizio Bucci, e quan krim korrupsionin që duhet të ndëshkohet dhe ndan mbështetjen e vendit përtej Adriatikut për të punuar me autoritetet shqiptare. La corruzione è una piaga. È una piaga economica. Korrupsioni është një plagë ekonomike, sociale, politike. Është ekonomike sepse jep ndërmarrjeve një kosto që nuk duhet ta kishin, i bën më të vështira investimet. Nuk jep meritat më të mirëve, por atyre që kapin kanalet ilegale. Është plagë sociale sepse shkatëron besimin e qytetarëve tek institucionet. Është plagë politike sepse korrupton jetën e shëndetshme politike. Ne po punojmë me autoritetet shqiptare për të luftuar atë që nuk është vetëm një plagë, por është krim, dhe krimi duhet të ndëshkohet. Italia do të vazhdojë të punojë me Shqipërinë sepse duhet ta fitojmë këtë betejë së bashku. Në javën e integritetit, Bashkimi Evropian bëri me dije dhe faturën e mbështetjes financiare që i është dhënë vendit tonë në luftën kundër korrupsionit. In the last 10 years, the US supported the country with more than 20 million euro to fight corruption and economic crimes, to support the social reuse of confiscated assets from organized crime, and to support civil society organization and media community. It is reassuring to see that some progress has been made recently in improving integrity and transparency. The Code of Conduct for Member of Parliament, the obligation to declare assets, a conflict of interest, and the electronic registers for requests to access information are a good step forward. But there is not a single magic measures that can uproot corruption and establish a true culture of integrity without effective and concrete follow-up. It is now crucial for the public administration to adopt integrity plans. Qeveria shqiptare mbetet e bindur se nuk ka dorëzuar armët në asnjë moment në betejën me korrupsionin. Etilda Gjonaj, ministre e drejtësisë, një herazi dhe në rolin e koordinatores kombëtare kundër korrupsionit, flet për një çrrënjosje të sistemit të kalbur të drejtësisë së shkuar. Në themelet e funksionimit të shtetit të së drejtës, ku përmes instrumentit të rivlerësimit kalimtar, përcaktimet të kritereve të integritetit për emërimet në pozicionet më të larta në gjyqësor dhe prokurori, si dhe ngritjen e një sistemi të organeve të reja të luftës kundër korrupsionit, po jepet fund një epoke të kulturës së pandëshkueshmërisë dhe po hapet një epokë tjetër për funksionimin e gjyqësorit në vend. Në këtë linjë, kryeministri zoti Rama dhe qeveria shqiptare gjithashtu ka zgjedhur të përçojë qeverisjen reflektive ndaj nevojave të qytetarëve, qeverisjen gjithëpërfshirëse, qeverisjen transparente. Integriteti na vesh me dignitetin që duhet t'ja kthejmë administratës publike, sepse është e vetmja vlerë që do i kthej besimin qytetarëve dhe bizneseve në funksionin e institucioneve. Besimi i qytetarëve mund të cënohet lehtësisht nga një akt i parregullt i cili do zyrtar publik, qoftë ky nivelit ulët apo i lartë, duke njollosur kështu të gjithë administratën dhe duke impaktuar imazhin e çdo zyrtari që punon me ndershmëri dhe devotshmëri. Këto sjellje cënojnë rënd të mirën publike, marrin çdo herë pak nga të gjithë ne. Megjithatë, nëse e ndryshojmë perspektivën, nëse e shohim me këtë lente rezultatin fundor të një sjellje korruptive, do të mund ta vlerësojmë më shumë integritetin.
Një tjetër shtyllë e rëndësishme e javës së integritetit ishte edhe biznesi. Gazetarët e A2 CNN si media partner moderuan disa prej paneleve të rëndësishme. Angelo Haruni, reporter për ekonomin, parashtroi disa sfida me të cilat përballet biznesi. Pandemia që po kalojmë ka zbuluar shumë sfida dhe ka ekspozuar mjaft dobësi në shoqëritë dhe ekonomitë të gjithë botës. Roli si i shtetit ashtu edhe sektorit privat ka rezultuar thelbësor në përpjekjet për të luftuar krizën, por teksa ringrihemi, duhet të marrim në konsiderat impaktin që veprimet e këtyre dy aktorëve kanë në jetët njerëzore. Në kohë të tilla korrupsioni ka tendencën të lulëzojë, duke cënuar aftësinë e një vendi për t'u përgjigjur efektivisht krizës dhe duke injoruar të drejtat e njeriut. Mirëqeverisja dhe integriteti i biznesit janë mundësitë tona të vetme për të ruajtur dinjitetin njerëzor dhe për të mundur pandeminë. Për studiuesit e ekonomisë dhe përfaqësuesit e biznesit, lufta ndaj korrupsionit dhe respektimit të drejtave të punonjësve mund të nxitet vetëm nga bashkëpunimi midis dy aktorëve kryesor, shtetit dhe sipërmarrjes. E mirëpresim objektivin për zhvillim të qëndrueshëm, ku qeverit kanë detyrimin dhe bizneset kanë përgjegjësinë për të qenë pjesë e zgjidhjes, pasi vetë bizneset janë pjesë e problemit. Së dyti, kur e shohim të ardhmen, ne lëvizim drejt objektivit për paqe, drejtësi dhe institucione të forta. Një nga mësimet që kemi nxjerrë deri më sot nga zbatimi prej 9 vitesh e gjysmë është se disa zgjidhje që mund të duken të mira në parim, në takime me ekspertë dhe persona të angazhuar në këtë çështje, duhen përkthyer në zgjidhje praktike në terren, por nëse në terren nuk i kemi institucionet për të drejtuar këto zgjidhje, ato përfundojnë vetëm si vullnet i mirë, por në fund do të dështojnë, sepse nuk adresojnë pikat e duhura. Kriza nuk është justifikim për të angazhuar në sjellje jo etike dhe korruptive. ICC ka publikuar një udhëzues për integritetin, për rimëkëmbjen dhe përgjigjen ndaj krizës së Covid-19. Ne kemi nënvizuar se pandemia krijon një mjedis të favorshëm dhe rrit rrezikun e korrupsionit, rishfetet, skemat mashtruese, pastrimin e parave dhe forma të tjera të sjelljeve të jashtëligjshme. Ne inkurajojmë liderët e korporatave të mbajnë standardet më të larta të integritetit në ndërveprimet e biznesit dhe të vazhdojnë të sillen në mënyrë të përgjegjshme kur bëjnë biznes. Mënyra se si e mendonin njerëzit në të kaluarën ishte se biznesi e kishte zbatimin e një rregulloreje të integritetit dhe të mbrojtjes së të drejtave të njeriut kundër interesit të tij. Perceptimi ishte se biznesi do ta kishte përshtatjen një barr, jo vetëm për të drejtat e njeriut, por i referohem dhe mbrojtjes së mjedisit. Pra konsiderohej si diçka që biznesi duhet ta bënte, por ishte barr. Një studim tregon se kompanitë kanë nisur ta konsiderojnë këtë gjë në nivele drejtuese. Pra nuk i takon vetëm disa punonjësve për të përmbushur këto standarde, por ka të bëjë me mentalitetin e drejtuesit dhe të bordit. Aspekti kryesor për të zhvilluar një vend është kapitali njerëzor. Unë mendoj se kapitali njerëzor i Shqipërisë nuk është në nivelin që do të donim. E para është se ekonomia jonë nuk është shumë konkurruese. Një ekonomi konkurruese si në Gjermani, Zvicër, Shtetet e Bashkuara e të tjerë, sa më konkurruese është ekonomia, aq më konkurrues janë njerëzit, aq më shumë duan që të zhvillohen. Elementi i dytë është mendësia e njerëzve. Pra njerëzit duhet të krijojnë një mendësi që po nuk zhvilluan njerëzit dhe po nuk zhvilluan veten, nuk ka mënyrë tjetër për të zhvilluar. Nuk mund të ndërtojmë ekonominë tonë, kapacitetet tona njerëzore, duke ja lënë në dorë fatit. Kjo thjesht është e pamundur, dhe së treti është korrupsioni. Korrupsioni është ai që në mendimin tim po dëmton punësimin e drejtë, po dëmton të drejtat e njeriut, po dëmton çdo aspekt. Nëse më pyesni nëse ka një aspekt që po dënon rinin dhe zhvillimin e njerëzve, është korrupsioni. Të rinjt janë e ardhmja. Në fund të ditës çfarë po bëjmë? Për kë po e ndërtojmë shoqërinë? Kjo përkthehet në jetën e çdo kujt, në familjet e çdo kujt. Ndaj problemet që lidhen me angazhimin politik të rinisë, jo gjithmonë marrin vëmendjen e ligjvënësve. Ndonjëherë rruga e tyre pengohet nga mendësia e vjetruar e anëtarëve tradicional të partisë, që i konsiderojnë të rinj të papërvojë dhe se nuk mund të jenë pjesë e ligjërimit politik, udhëheqjes, parlamentit, qeverisë, këshillave bashkiak. Ky në thelb është një problem i mirëqeverisjes. Sot të rinjt meritojnë mundësi të vërteta për të marrë pjesë në procese dhe për të kontribuar në zgjidhje konkrete dhe për të përparuar vendin. Media njihet si pushteti i katërt. Atributet për rolin e saj u vu në dukje nga pjesëmarrësit në javën e integritetit. In all this work, civil society and media play a crucial role in preventing corruption, reporting unlawful situation, monitoring public services, and raising public awareness. Civil society organization must be an integral part of a sustainable long-term solution, and the role of youth at university is particularly crucial in this endeavor.
Media integrity, important for the role of media in serving the public interest and the democratic process, needs continuous efforts. Efforts to make it resilient to institutional corruption, economic dependence, and political clientelism. And that's important because it's often the media that confront us with our own ethical dilemmas and that uncovers cases of corruption. And I know that one special session of the two-day conference will be dedicated to the media. Integrity of media and of course the role of journalists in this field. Marcela Karapancho, gjithashtu reportere në A2 CNN, media partner e javës së integritetit në Shqipëri, moderoi një prej paneleve mbi etikën dhe integritetin e medias, ku të ftuar ishin profesor të komunikimit, gazetarë, si dhe ekspert nga organizatat ndërkombëtare. Mendoj se vala e parë e krizës në media erdhi me epokën digjitale. Nuk mendoj që gazetaria është në krizë, por gazetaria cilësore. Edhe pse duhet të them që kemi një gazetari shumë cilësore ende në qarkullim. Jam shpresë plot se kjo gazetari cilësore do të triumfoj. Tregu nuk funksionon sepse është nën kontrollin e disa personave. Financimi i mediave nuk është transparent, nuk ka garë të ndershme dhe shumica e materialeve që prodhohen nuk janë cilësore, sepse nuk i drejtohen audiencës, por partive politike që janë të interesuara për spin doctors dhe dezinformim. Kjo e bën shumë të vështirë për audiencën që të marrë materiale që janë etike dhe me fakte të konfirmuara, dhe këto janë limitet që duhet të përballen gazetarët. Raporti për mbrojtjen e gazetarëve i Këshillit të Evropës në bashkëpunim me rreth 40 organizata për mbrojtjen e gazetarëve tregon të dhënat të frikshme për lirinë e shprehjes. Për vitin 2019 ishin 142 raste që preknin drejt për drejt gazetarët mbi lirinë e shtypit. Lajmi mirë se pas këtyre denoncimeve ka reagime. Çështjet janë ndjekur. Problem mbetet edhe ligji. Media duhet të edukojnë publikun. Ato kanë një impakt në mënyrën se si e raportojnë lajmin. Por mediat hasin edhe pengesa ekonomike. Unë di nga burime brenda mediave se ka vështirësi për të ndërtuar strukturat të lajmeve investigative, pasi kërkojnë kohë, angazhim dhe financim. Por këto janë aspekte që arrihen me vështirësi. Unë kam punuar si gazetare për 10 vjet dhe e di që të marrësh përsi për rolin e edukuesit është e vështirë, por nuk mund të përmbushësh standardet dhe aspiratat e tua. Ndaj gazetarët e terrenit përballen me shumë vështirësi në këtë pjesë. Kjo javë integritetit në Shqipëri u mbyll me kontributin e të gjitha grupeve të interesit, sektorit publik dhe privat, organizatave kombëtare dhe ndërkombëtare, shoqërisë civile, akademikëve, studentëve, medias dhe shoqërisë në tërësi në luftën kundër korrupsionit. Për të adresuar këto çështje themelore, të gjithë grupet e interesit duhet të angazhohen dhe të bëhen aktive në përpjekjet e koordinuara, duke promovuar integritetin dhe sjelljen etike dhe adresimin e duhur të gjitha formave të korrupsionit dhe faktorët nxitës të tij. Në vitin 2016, ICC në Holand ishte nismëtare e javës kombëtare të integritetit, ku palë të ndryshme interesi bëhen bashkë çdo vit në Holand, nga 1 deri më 9 dhjetor, përpara ditës ndërkombëtare kundër korrupsionit të përcaktuar nga OKB. Qëllimi i javës së integritetit është promovimi i sjelljes etike si në vendin e punës, ashtu edhe në bordet drejtuese, duke shkëmbyer më së miri praktikat nëpër sektor. Në Shqipëri, java integritetit vjen si një nismë me ICC Albania në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe mbështetjen e ambasadës së vendeve të ulta në Shqipëri dhe të delegacionit të Bashkimit Evropian në vendin tonë, si dhe media partner A2 CNN. Gjatë edicionit të dytë të javës së integritetit në Shqipëri, e cila u mbajt në datat 1 deri në 9 dhjetor 2020, morën pjesë 53 partner, duke sjellë 60 aktivitete në 10 ditë.